Po pra sa ju kanë sjellur, po kryetari deportive Edi Rama nga të vetët, Lulzim Basha nga të vetët, s'kan çuar asim për ta verifikuar. Po pra, s'e kanë pasur interesin, u kujtuan tani këta u zhuan ditë në praktikën e punës vet, i ka dalë një rast i tillë. Një rast se dëgjoj. Po si ta lësh? Se kjo është. Po pse u lika kjo? Po e besoj, po e besoj. Po pse u lika kjo? Po pasti se besoj. Po çfarë besoj unë? Po teatër, oh. Po si që nga të... Tron dit ajo zonja e parlamentit, kur pa letrat i dridheshin leqet e kamës, një të meri marë, u vu, po ta u lanë ti sa u të meruaj. Ore, ti mund t'jesh më emocional sa ajo dhe nuk e tregon, kjo është një qështje tjetër. U të meruaj, a? Tani... Si ka mundësi? Si beson që si ka mundësi? Si ka mundësi që të meruaj? Që dali njëri spioni sigurimi? Erdi këj meli, po nuk ka dalë akoma. Dhe ta u lanë ti. Dhe lindita një kohë, u të meruan... Në fakt nuk ka dalë asnjë nga ato emrat inicialet që erdhën aty në kuvend. Parim për shtator, dhe ne duhet meremi këtu që na ka dalë Ilir Meta. Po mirë, kjo që thua ti... Dëgjoj, tani, kjo që thua ti... Jo, kjo që thua ti, rëzonë çështje? Nuk janë, dëgjoj, nuk mund t'ja shesim një, sa do idiot je, nuk mund t'i shesim sa punin për djallë. Po të kemi respekt për vete. Po si shitet, jo pa ma thuaj si shitet. Neve pakën themi ca gjëra racionale. Po mirë mama, atëre pengesën që ka ligji, e heqet, dhe autoriteti dosjeve, shqyrton ato raste, si autoritet. E di kush është pengesa. Po kush të bëj verifikimin? Autoriteti dosje. Po kush do të bëj verifikimin? Autoriteti dosje.